Vëllezër të nderuar, xhamatlit e pranishëm, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. E falenderojmë Allahun Azza wa Jall, i cili na mundësoi që të kemi shëndet, të kemi ymër dhe të arrijmë këtë muaj të madh të bekuar të Ramazanit, ku lut Allahun Azza wa Jall që të na pranon agjërimin, na i pranon namazet, na i pranon veprat e mira, duat, lutjet dhe të na shpërblen në xhenetin Firdaus, xhenetin që e ka përgatitur për besimtarët. Allahumma amin. Vazhdojmë nën serialin Tregimet më të bukura, tregimet e pejgamberëve të Allahut Azza wa Jall, ku kemi filluar me babën e njerëzimit, me Ademin alayhi salatu wassalam, dhe kemi treguar krijimin e tij dhe disa detale të krijimit të tij. Pastaj biseda e Allahut Azza wa Jall me melekt, me Ademin alayhi salatu wassalam, urdhri i melekëve që t'i bëjnë sejdë Ademit alayhi salatu wassalam. Pastaj refuzoi një krijesë e cila ishte Iblisi. Dhe në këtë rast Allahu Azza wa Jall e nxjerri në mesin e melekëve dhe dëboi dhe e dërgoi në tokë pra Iblisin. Kurse në vend të tij Allahu Azza wa Jall, duke ngritur në mesin e melekëve Ademin alayhi salatu wassalam, dhe thamë në dersën e kaluar që Allahu subhanahu wa taala ja krijoi bashortën e tij, e cila ishte Hava. Tash khilafi o këtu, kur Allahu Azza wa Jall i futi ata në xhennet, Ademin alayhi salatu wassalam dhe Havën. A thua vallë, krijimi i bashortës Ademit alayhi salatu wassalam ishte para se të hynë në xhenetin e Allahut Azza wa Jall, apo pasi që ka hyrë në xhennet? Abdullah ibn Abbasi radhiyallahu anhu thotë se pasi që ka hyrë në xhennet dhe pasi që është shetitur në për xhennet dhe e ka ndi vetin sikur të vetëm, të mërzitur, thot ka ra, thot të kotët pak dhe e ka pa parasive të tij një grua e cila e kishte krijuar Allahu Azza wa Jall nga briri i Ademit alayhi salatu wassalam, dhe me këtë e vërteton Abdullah ibn Abbasi se Hava është e krijuar në xhenet pasi që ka hi, do të thot, në xhenet Ademi alayhi salatu wassalam, ku Allahu Azza wa Jall i nxjerri, do të thot, Iblisin në mesin e melekëve dhe futi në xhenetin e Allahut subhanahu wa taala. Xhenetin të cilën ka hi Ademi alayhis salam dhe Hava, a është xheneti i përjetshëm, xheneti të cilën Allahu Azza wa Jall ka përgatitur për besimtar, ku do të hinë pas ditës së Kiametit, pas ringjalljes, ku do të hinë në xhenetin e Allahut? A është ky xhenet, apo është një xhenet, një kopsht? Se në gjuhën arabe xhenet është kopsht, gjelbrim i madh. Atë gjelbrim i madh, saqë është quajtur xhenet, mshihet, domethënë bukuria e saj nga gjelbrimi i madh i cili është domethënë në të. Abdullah ibn Abbasi thotë që ky xhenet është për qëllim xheneti i besimtarëve që e ka përgatitur Allahu Azza wa Jall për në xhenet. Pse? E vërteton një hadith që e ka nxjerrë Imam Muslimu në Sahihun e tij, ku mbledhen të gjithë njerëzit ditën e Kiametit dhe i kërkojnë pejgamber që të ndërmjetësojnë për ata që të futen në xhenet. E së pari herë të drejtohen tek Ademi alayhis salam dhe i thënë: ja ebana, o baba jon, i thënë: ja ebana, istaftih lana al-janna, o baba jon, na hap xhenetin, na hap dyert e xhenetit, na çel rrugën për të hyrë në xhenet. E çka thot Ademi alayhi salatu wassalam? Wa hal akhrajakum min al-jannati illa khatiyati abikum. A nuk ju ka nxjerr juve pi xhenetit vetëm se gabimi i babës juaj? Do më thonë, unë kam gabu, Zoti më ka nxjerr mu bi xhenetit, çish unë të bëhem ai shkaktar për t'ja hap juve portat dhe për t'ju fut juve në xhenet. E thot kanë me shku në pejgamber derisa kanë marrë tek pejgamberi alayhi salatu wassalam. Çka do të thot Muhamedi alayhi salatu wassalam? Ana laha, unë jam për ndërmjetësim. E thot, do të bën sejdë në arshin e Allahut. E thot, do t'i bëj disa lutje dhe disa dua që nuk më janë kujtuar mun jetën time si pejgamber sa kam qenë në këtë botë. Do të thonë, lutje dhe dua të zgjedhura, ku Allahu Azza wa Jall i thotë: irfa ra'sak, isel tu'ta, o Muhammed, ngrite kokën dhe kërko se çka do të kërkosh ti, do të kënaqesh edhe nuk do të dëshprojnë atin këtë ditë sot. Edhe tha pejgamberi alayhis salatu wasallam, çdo pejgamber Allahu ja u ka dhënë ka një lutje, ka një dua që ta bëjnë dhe t'ja u pranume, e pejgamberi alayhis salatu wasallam thotë: e kumlon ditën e Kiametit për ummetin. E thotë, në këtë ditë, me çket argument, nëse kishte qenë xheneti i kësaj dunjoje, nuk kishte thonë në Ademi alayhis salatu wassalam se mu më kanë nxjerrë Allahu pi xhenet, çka më ushtiu në juve në xhenet.
Nëse kishte qenë xheneti në tokë, nuk do të kishte thonë Ademi alayhis salam se gabimi jam ka qenë ajo që unë kam dalë prej xheneti, si unë të bëhem shkak për t'ju futur juve në xhenet. Kjo e vërteton se ka qenë xheneti i përhershëm. Po ashtu në këtë nën kuptojmë ku Allahu Azza wa Jall e futi Ademin alayhis salatu wasalam në xhenet dhe ja lehtësoi dhe ja mundsoi që t'i përjeton të gjithë mirësitë e xhenetit, dhe të gjithë pemët e xhenetit, dhe të gjithë kënaqësitë e xhenetit, dhe dhuntitë e xhenetit, por pos thot çka një pemë që Allahu Azza wa Jall e sprovoi mustahan. Nga kjo çka nën kuptojmë. Ademi alayhis salatu wasalam e gaboi dhe shkoi e ngroni nga kjo pema. Dietar çka thojnë? Në këtë dunjë Allahu Azza wa Jall sa mirësi dhe sa dhunti dhe sa pemë dhe sa perime dhe sa ushqime dhe sa lloje të mishrave dhe sa lloje të pijeve i ka leju e i ka ndalu ndalesat haramat janë ngishta vetëm 5 mushmin. Do thot Allahu Azza wa Jall ja ka leju këtë gjona dhe ja ka ndalu një pemë. E neve në dunjë shembull, Allahu Azza wa Jall na ka ndaluar çka? Alkoholin. Na ka ndalu mishin e derit. Na ka ndalu kamatën. Na ka ndalu zinajën, na ka ndalu bigjozin. Do të thonë mundesh me njeh ngishta. Tash kur ta shohsh ta ka ndalu alkoolin, sa lloj të pijeve ka në botë. Sa lloj ka të gazume, sa ka pa gazume, sa ka lloje të çajave, lloje të ndryshme të pijeve, me anis na duhet një kohë gjatë për të numëruar se sa pije i kemi të lejuar në dunjë me i konsumu, që na ka bëu Allahu halal. E çka është një gjë, shumë në sekond mund të njeh, alkooli. Sa lloje të shpesve, sa lloje të kafshëve, të egra, gjuetive, kafshëve shtëpiake, i kemi të lejuar, një e kemi ndaluar. Cila është ajo? Është mishi i derit. Allahu Azza wa Jall e ka ndalu kamatën, sa lloje të lejuara tregties ka, lloje të ndryshme. E na tregon neve se në këtë dunjë Allahu Azza wa Jall na ka sprovuar disa gjona që mos ta përsëritmi në gabimin e Ademit alayhis salatu wassalam, se na ka dhënë as mirësi. E Ademi alayhis salatu wassalam e ka gabu çket gabim që e ka hangër, domethënë që këtë pemë, që kjo pemë është bërë shkak për me nxjerr pastaj prej xhenetit Allahu, siç ta marrim në vijim. Kjo pemë të cilën e ka hangër, shpesh herë bëhet polemike e madhe te njerëzit, ka qenë moll, ka qenë dardh, ka qenë kjo. Ato që e kanë përmend dietarët thonë njëra prej tyre ka qenë, do të thotë ulliri. Tjetra hurma, ulliri, hurma edhe rushi. Çto tre janë përmend dietarët e komentit që i kanë përmend se çto tre lloj. Mirë po. Allahu Azza wa Jall pasi se ka thonë vetëm shexhara, është një pemë dhe nuk e ka treguar atë pemë. Pse ka treguar Allahu Azza wa Jall këtë pemë? Nëse kishte pas rëndësi për të përmend emrin i saj do të përmend mirë, por nuk ka rëndësi. Në Kur'an Allahu Azza wa Jall i cek shumë do raste. Shembull e cek Ashabul Kahf. Kanë fletën 300 vjet apo 309 vjet sipas hënore dhe diellor. E tash 309 vjet. A na ka tregu se janë kon 6 vete, janë kon 7 vete, janë kon 8 vete, kanë polemizuar, ato kanë thonë janë 4, qeni 5, ato janë 5, qeni 6, ato janë 7, 8. S'na ka tregu se nuk është me rëndësi nëse janë kon 5, çka është rëndësia nëse janë kon 6? Çfarë dallimi nëse janë kon 7? A ka dhënë dallim të madh nëse janë kon 8? Ajo çka duhet me na interesu neve se para se mu bo kiameti që dikush mendon si pasi kina me hinë në varr, edhe pasi që kina mu tret me qindra vjet çka ka me met në tokë, atë që neve Allahu Azza wa Jall pastaj na ringjall, na ka pru shembull konkret, 309 vjet kanë flet, as kanë hangër, as kanë pije, shpirti ka qenë trupin e tyre, as nuk janë plak, as nuk është trej trupi i tyre, mas 309 vjet janë çun çat formë që kanë ndra me flet. Argument për këtë thonë kem lebit, na njëri ka thonë sa kena flet, ne? Ka thonë lebit na jomë në ubade jom, ndoshta kena flet një gjymës dite ose një ditë komplet kena flet që na kanë shumë të lodhtë. Ju ka duket gjysmë ditë dhe një ditë 309 vjet. E çto është edhe ringjallë, mirë, po nuk na ka treguar neve sa numri, nuk është me rëndësi numri, me rëndësi mësimi me marr se ka me pas ringjallë edhe nëse kemi jetu 200 dhe 300 vdekur edhe 1000 dhe 2 milionë dhe 3 milionë vjet, kur kemi u kthjell, kur ka marr kiameti, kemi menduar se kemi jetue i vdekur edhe gjatë kohës berzatit ki jetue një ditë apo një gjysmë dite.
Ose kur e ka marrë me burak pejgamberin alayhis salatu wassalam dhe e ka tregon Esran dhe Miraxhin, nuk ka treguar buraki, a ka qenë i kaft, a ka qenë i zi, a ka qenë i verdh, a çka ka qenë. Ka treguar se ka udhëtuar një udhëtim gjigant që është bë fars namazin dhe ka treguar rëndësia është mesazhi kësaj me marrën. E për atë Allahu azza wa jall kur na ka cek neve që e ka hongër një pemë, nuk do të thotë se e ka qenë e rëndësishme me atë cek, do të thotë çka? Emrin e saj, edhe pse komentatorët thonë se ka qenë ndoshta rushi, ka qenë hurma, edhe ka qenë domethënë njëna piktive ka mujt me qenë edhe ulliri. Domethënë si shembull që ka mujt me qenë domethënë në xhenet. Po ashtu a kanë lind fëmijët e Ademit alayhis salam në xhenet apo kanë lindën në dunjë? Një transmetim është se Kabili ka lindën në xhenet me gjithë motrën e saj. Që ta cekim edhe në vijim se Hava alayha salam, gruaja e Ademit alayhis salam, kur ka lindën ka dy binak, çik djalë, për çdo shtatzani ka pas çik djalë. E thuhet se Kabili edhe motra e Kabilit, domethënë që kanë qenë me një bark kanë lind në xhenet, transmetimi tjetër jo thot pasi që kanë ardhur në dunjë, për këtë nuk ka shumë argumente detale sa ka lind në xhenet apo kanë lind domethënë dunjë, kjo ka mendime të dietarëve, edhe nuk ka domethënë argument prerë për këtë se ka lind në xhenet apo jo. Po ashtu polemika lindën pasi që Allahu azza wa jall po e dëbon iblisin nga xheneti, nga mesi me lekëve në qiell dhe po e dëbon në tokë, Ademi alayhis salam është në xhenet, Hava është në xhenet. Qysh ka mundën iblisi t'i bën cytje Ademit alayhis salam dhe Havës që të hanë nga kjo pemë? Allahu azza wa jall çka po thotë në Kur'an? Ja Adam uskun anta wa zawjuka al-janna. Allahu azza wa jall po i thotë Ademit alayhis salam, o Adem, ti dhe bashortja jote çndroni në xhenet. Domethënë jeni në xhenet. Fa kula min haythu shi'tuma, dhe hani çka doni nga pemët e xhenetit, nga mirësitë, nga dhuntitë e xhenetit. Wala taqraba hadhihi ash-shajara, dhe mos ju afroni kësaj peme. Fatakuna min adh-dhalimin, se nëse hani këtë pemë keni mi bë padrejti vetit tuaj. Fa waswasa lahum ash-shaytan, ju bëri cytje shejtani. Çish u ka bë cytje shejtani? Dietarët kanë përmend 4 mendime. Mendimi i parë, të cilën thot Abdullah ibn Abbasi, në xhenet ka ekzistuar edhe një krijesë tjetër, e cila është gjarpri. E shejtani s'në ka mujt me hinë xhenet, ka hinë përmes ndihmës gjarprit që ka hinë në barkun e gjarprit, dhe gjarpri është fut në xhenet dhe i ka bë cytje Ademit alayhis salam për ta ngrënë domethënë këtë pemë. Edhe jo rastisht pejgamberi alayhis salam na ka treguar për hadithe se shejtanët dhe xhint më së shumti transformohen në çem dhe në gjarpëri. Po ashtu pejgamberi alayhis salam na ka thënë se janë 5 el-fawaisik, janë 5 kafsh që janë të dëmshme dhe lejohet mi i vra dhe mi i mbyt ato në çdo kohë, edhe qoftë që bëjnë dëm apo s'bëjnë dëm. Njëna prej tyre ka thonë është gjarpri. Njëna prej tyre është gjarpri. Dhe ka ardhur në hadith ma sallamnahunna mundhu harabnahuma. Ka ardhur në një hadith, ka thonë pejgamberi ina në luftë me këtë lloj të kafshët që është gjarpri, thot prej në kohën e Ademit alayhis salam, as nuk kemi dorzu, as ata që janë dorzu, vazhdimisht kanë probleme. Edhe një hadith tjetër, thot pejgamberi alayhis salam kur u kon lufta e Hendekut, duke e gropur luftën e Hendekut, ka qenë një sahabin mesin atyre që sa është martuar atë natë, edhe ka shkuar në luftë. Edhe ka marrë urdhën pi pejgamberit alayhis salam, leje a ban me shkuën te bashorta ime, sa u ka pas martuar. Pejgamberi alayhis salam i thot shko ditën, mos shko natën. Ai insiston me shku natën. Edhe shkon thot natën. Duke afruar te shtëpia e vet, e shef bashortën e vet duke qenë jashtë shtëpisë në mes natën në pijama. Edhe normal çka u shpuna tash me dal jashtë, se normal kur ka ndaj frik nuk ka prit dveshet. Ka dalë ashtu siç ka qenë në shtëpi. Edhe i thot ka dalë o burr, thot se nuk e di çka ka, është një gjarp më i madh mrenda. Edhe normal, nga xhelozia e nxjerr shpatën drejt, ja kput qafën atij gjarpit. E thot kjo gruaja, nuk e di kush ka ndruar jetë përpara, të ditë kanë rënë vdekur. Edhe vjen lajmi te pejgamberi alayhis salam, thot çka ishte? Thot se ishte një gjarpër prej xhinëve, kur e ka mbyt kia në hakmir xhin të tjerë këtina.
Do më thonë transformohet në gjin. E thot, mendimi i parë që është fut në barkun e një gjarpnit dhe i ka bo vezvese kujna Ademit a.s. Mendimi i dytë, thot Ibn Kathiri, thot vetëm se Zoti e ka ndalu me net në xhenet, ama ka kalu, thot rreth, vetëm ja ka fuk, thot sytjet edhe ka hik. Tjetri mendim, thot është, para se me hi në xhenet, ka thonë Zoti ka me të quti atje në xhenet, është një pemë, nëse ti e han atë pemën, imma an takuna melekeni au takuna min al-khalidin. Është një pemë, nëse hati atë pemën, ose ki mu bo i përhershëm, s'ki me vdek kur atje, edhe dyta, thot ki mu bo e melekejn, nuk e ka për qëllimin melek, po e ka për qëllimin mbret. Edhe është interesant, thot pejgamberi a.s. Biri Ademit në plakët, edhe këtë sejnët i le, ama disejnë i ka merak nuk i le deri në vdekje. Grumbullimin e pasunijës, edhe nëse e shenë kodë shtratit, është, du më thonë, me smuje të randë, e vetë, apo hec biznisi, sa është konta, ka nardë, as ka nardë, edhe nështë në momentet e vdekjes këshirë pare, sa a ka hup, as ka hup të parët, edhe dyta me jetu gjatë. Njëre para me thot, me pas jetu 70 vjetë, balli kanë, kur ti bëje 70 vjetë, thot ti kisha pos 80, kur ti bëje 80, thot ti kisha bon 100, kur ti bëje 100, thot abe, ka njerëzi ka 120 jetojnë, ka njerëzi ka 140 janë të jetu. Do më thonë, dashuria për të jetu gjatë dhe për grumbullu pare, do më thonë, është ekziston prej te Ademi a.s. E çka e ka mashtru, ka thonë, imme, nëse ti e han këtë pemë, pse të ka ndalu Allahu, se nëse ti e han këtë, ose ki mu bohe, do më thonë, prej përhershmive, kur s'ki me vdekën, edhe e dyta, kime pas, do më thonë, kime u mbreti i xhenetit, do më thonë, mirësit kime pas këtë ndorën tënde. E treta, kanë thonë se iblisi i ka botë sytje prej në tokë, sikur njerit, shemëll është namaz, është ku është, i banë vezvese. Edhe për ata në surën Nas, min sharril waswasil khannas. O Zot, më ruaj nga sheri i atij i cili bën sytje dhe hik, largohet. Nuk do me thonë se shejtoni 24 orë rrin me ti për me të bëtë sytje. Të bën sytje i largohet. Kur e shet që ti ki nis mu drejtu, ki nis mu kthjellaj pra të bën sytje. Do të thonë vazhdimisht është në armiqësi, do të thonë me njerin. E për këta që e vërteton ki hadithi se thot ma sallamnahuma, në kur nuk i na konë në rahat dhe s'kina pos paqe mes prej momentit që janë bull, do të thonë në luftë që kanë hi me gjarpnin. E të shkallët Allah, ma nahakuma, nuk ju ka ndalu nga të pema, imma an takuna melekeni au takuna min al-khalidin. Tawada bil khulud wal mulk, i ka premtuar mbretëri dhe i ka premtuar për hersin në xhenetin e Allahut Azza wa Jall. Në hadith, kjo pemë është cek një pemë në xhenet, thot inna fil jannati shajaratun yasiru raqiba fi dhilha 100 am. Është një pemë, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Në xhenet gjigante, saqë me kal apo me deve, me vrapue 100 vjet për t'i dal hijes në saj në qosh. Hijes saj në qosh. E thot, çka thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vjen, thot shajaratul khuld. E ka përmend kjo është pema e përherësisë. E ki ka thonë nëse hajni këtë pemën, kini me jetu ju përherë në xhenet, e kur e ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë pemë, thotë është një pemë e madhe dhe hija e saj është aq e madhe, saqë 100 vjet me kalors, me shku kalorsi mi dal hijes, edhe ka thonë shajaratul khuld, ajo është pema e përhershme. E këto transmetuesi, ndoshta që ajo pemë që i ka bu fitne Ademit a.s. ka qenë që kjo pemë gjigante e madhe që e ka përshkujt pejgamberi a.s. Thot interesant, kush e ka ngronë s'pari herë pemën? Pari që e ka ngronë pemën, që i ka bo vezvese shejtani, është Hava, bashortja. E pastaj vezvese shejtanit thot, edhe, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në transmetim, laula Hawa lam takun untha zawjuha. Sikur mos ta kishe mashtru, mos ta kishe tradhtue Hava Ademin alayhis salam, asnjë gruas do ta kishte tradhtu burrin e vet në dunjë. Nuk e ka për qëllim tradhtim kur vri. Thot në tradhtim se e ka tradhtu pa i marr leje, pa u konsultu, e ka ngron pemën përpara. Se shejtani u ka bo vezvese. Mirë, po kjo e ka ngron thot përpara. Edhe thot i ka bo pastaj vezvese dhe fitne Ademit a.s. A i keni pa dhe në dunjo,
gra zakonisht janë më të dobta edhe shumë mashtrohen. Për ata më shumë ti që kanë me pasu dëgjallin kanë me qenë domethënë gra, edhe e ke po ndonjë burr ndoshta nuk ka shku kur në restorant shembull me muzikë. Kur o kon beqar. Kur o martu gruaja i thot, a dhe kena me shku se mare familja filani fisteki, i fol, abe vetë gjimsati, veç për hajrë dhe kena me dal. Edhe shkon. Ose shkon dhe një vend që janë bura e gra të përzim, do të kurbe s'kam shku bura e gra, abe se mare kitë dunjoja kanë shku. Pak kena me aboni, pa hajrë që ati pak, kush në ashtë ne kena merit me një qosh vet, ato me një qosh dunjone në stallin e vet, bës t'ja prisha qefin, i ban vezve se kanë erë gruja ndosen, ose me shku në deti, dhe i burë thot kur s'ku më shku deti, u martova si të më avnojzorin, këtë gratë kanë shku edhe unë e kam me shku, u desh me shku në deti se su durojke. Do më thonën, ka në herë bohët shkak, si kur që është bohë shkak, do më thonën, gruja Ademit a.s. Hava, me i bo fitne, me ngron pëmën, shpesh herë është bohë, thot, si kur mës ta kishte të rafthu, ose mës ta kishte mashtru, mës ta kishte bo dhe gruja fitne për ta ngronat pëmën, nuk do të kishte bo fitne dhe nuk do të kishte provoku burin e vetë për t'i bo disa lëshime, si kur që e ka bo, do më thonë, lëshimin Ademi a.s. me Havën. Ta është thot, pasi që e kanë ngron këtë pëmë, subhanallah në xhennet, Allahu azza wa jall i ka stolis ato me teshat xhennetit. Çfarë tesha, çka kanë qenë ato tesha? Ka tre mendime. Mendimi i parë se kanë qenë të mbulum, do të thonë auretin e tive përpara dhe mbrapa e kanë pas të mbulum me dritë nga drita e Allahut azza wa jall. Kjo është mendimi i parë. Mendimi i dytë thot subhanallah kanë qenë të mbuluar me materien e cila është e thonjit. A ki pa dhe thonji është i zvizlum. E thot kanë qenë i mbuluar do më thonë me thonjë. E thot kur e kanë ngronë pëmën, në momentin që e kanë ngronë pëmën, Allah azza wa jall çka thot? Ju kanë zhvesh atyre teshat. Ju kanë zhvesh teshat e xhenetit shkaki i gjunajt. E thot janë zhvesh ketë, vetëm ka mbet një pjesë e cila është një gishtët e majt e gishtëve të njerëzit. Qetra, thot ka qenë nga briljanti, sidomos nga drita, që është shkëlqim, edhe thoji, që është i te dukshëm dhe shkëlqim ka, po gjithën kohë edhe briljanti, shkëlqim, momentin që e ka ngron pëmën, thot është zhveshtët nga teshat. E çka thot? Ju kanë pa gjimlirët e trupit. Edhe kete ka shejtani dhe çka thot Allahu azza wa jall i përshum thot ja bani Adem, o bita Ademit, kad enzelna aleikum libasan yuwari sawatikum, o ju bita Ademit, Zoti ju ka stolis juve me tesha për ta mbulu, do të thonë në vendet e turshme dhe për tu stolis me tesha. E sot, e çka thot? Pastaj Allahu azza wa jall Aleikum libasu yuri sawatikum warisha wa libasu taqwa dhalika khair. La yaftinannakum ash-shaytan, mos ju bën citë shejtani, kama akhraja abawaykum min al-jannah, yanziri baballar të juve nga xheneti, yanzi anhuma libasahuma. Ja u desh atyre teshat. Liyurihuma sawatihima, për t'ja pa vendet e turshme. Sot armë, një prej armëve të shejtanit, çka e ka? E vazhdon që ata mi u bë grave fitne, me thonë se mbulesa sa kur gjon, tu u desh ka pak, tu i shkurtu fustanat, tu i shkurtu teshat, tu dal, e ka bon shejtani dashur, do më thonë zhveshët. Përpara, Ademi a.s. që të ta shohim këtu, pasi që zhveshët me teshat xhenetit, çka ka bëhe? Thot, yakhsifu alejhima min warakil janna, është mundu me mledh gjethet xhenetit për ta mbulu vetin e vetë se i ka ardhur mare prej Allahut azza wa jall. Do më thonë, pasi që ka konë me tesha, kur është zbulu Ademi a.s. edhe është zbulu Hava, thot Abdullah ibn Abasi, ato gjethet që kanë qenë gjethet e ullirit. Kanë marrë gjethet ullirit, i kanë gjesh mirë njëra me tjetrën, edhe e ka bo në formë teshave, se është turprut se i kanë radhë, do më thonë teshat. E sot gratë e tona, shumë pak kanë turp edhe zhveshën, pa i zhvesh kërkush. Për ata, çka thot pejgamberi a.s. Illem të stahji, fesna mashit. Ka qenë porosie pejgamberve, nëse hum turpi, njeri ban çka s'mos. Ka thonë, imani është disa dek, 70 disa dek. A'laha la ilaha illallah, ma e lartë është la ilaha illallah. Ma e ulta dek është me hek një pengesë nga rruga, ka thonë, wal haya'u min al iman, dhe turpi është prej imanit.
Njerit që kanë pas përpara të ne kanë thonë, mare i ka rujt shumë dosene, mare i ka rujt ftirën, mare i ka rujt gratë, mare i ka rujt familja. Dhe më thonën, turpi ka qenë, pësë është pjesë e imanit. E thot çka? Ademi a.s. momentin që është vesh ka fillu, do më thonë të merë gjete dhe të ambulon, do më thonë trupin e vetë, për shkak se ka pasën, do më thonë në turp. E thot momentin që mbulot me gjete dhe don Ademi a.s. nga turpi, se e boni gjunahin gabimin, edhe këtu të tregon se i ka ardhur turp prej Allah dhe ka dash të largohet prej xhenetit. Duke dal pa i thonë Allah azza wa jall drejt prej xhenetit. E thot një dru prej druve të xhenetit, thot e ka ndal Ademin a.s. dhe ja ka vëndu një dru nga drut në kokën e tij, ka thonë ndalo, pse je tu dalën kurse rridhe pak se nuk të ka ardhur urdhë ti me dal pikë ujit. E Allahu azza wa jall i drejtohet Ademit dhe sam, e firarën minni ja Adem, o Adem apo hik prej meje. Allahu azza wa jall po i thot Ademit a.s. o Adem apo hik prej meje. Ademi a.s. thot bel hayan minka ya Rabb, thot jam të hik prej turpit o Zot. Jam të hik prej turpit. E kjo të tregon se njeri që ka turp, shumë bëhet sebeb turpi marrja me rujt pi shumë punëve të këqija. Për ata stolisja e mire besimtarit është turpi mbarja. E çka thot? Pasi që del nga xheneti, e thot një dua, Rabbena dhalamna anfusana, o Zot i banëm pa drejtësi vetit tonë. Wa in lam taghfir lana, nëse ti nuk na fal, wa tarhamna, dhe nuk na mëshiron, lanakunanna min al-khasirin, do të jemi prej të humburve. Që ka thonë, i ku mbo zullum vetit. Njeriu kur bën gjuna, nuk e dëmton Zotin, e dëmton vetin. Zullumin ja ban vetit, padrejtësinë ja ban vetit. Shumë do njerëzi, kur ti thuj hajde me falu, de falna thot. Edhe nuk falet. Ki e ka bo zullumin më të madh që e ka bo vetit. Është muaj i Ramazanit, ka shumë njerëzi që nuk agjerojnë muajin e Ramazanit. Ai ka bo zullum vetit. Se ti agjerove dhe nuk agjerove, nuk lunte Allahu azza wa jall, thot Allahu subhanahu wa taala, thot Muhamedi alayhi salatu në hadith, se Allahu azza wa jall me kërku çdo rob në tokë, me kërku çka do të prej Allahut. Thot Allahu do t'i japet çdo send çka kërkojnë ata dhe nuk i paksohet prej asaj që ka dhënë Allahu, nga pasuria, nga mirësitë e Allahut, sa një xhelpan me shtin deti dhe me nxjerr prej deti. Po nëse janë këtë njerëzit këtçe dhe këtë njerëzit mëkatar, nuk i ban dam Allahut azza wa jall asnjë send. Nuk i ban dam Allahut azza wa jall. Ai çka i ban dam vetit. Për ata zullumi më i madh është me i bosh shirk Allahut, pa drejtësi që Allahu të ka kriju, të ka furnizu, edhe zullumi tjetër është që ja ban vetit është që ti e kilon namazin dhe nuk e fal namazin. Nuk ka zullum më të madh. Edhe nuk turprohemi se Allahu na jep mirësi natë e ditë e ne për ta falendruar Allahun azza wa jall. Për 24 orëve 5 kohë namaz ka 10 minuta, 50 minuta. E ka thonë o Zot i kum bo padrejsi, nëse ti nuk më fal, nuk më mëshiron, unë kam u bo, do të thonë prej të humburve. Pasi që e ngroni këtë pemën, atëherë Allahu azza wa jall i urdhëroi që edhe Ademin a.s. me nxjerr nga xheneti, edhe Hava me dal nga xheneti, thuhet se bashkan gjithë ka qenë edhe gjarpni me këto, ka qenë do të thonë që edhe para asaj edhe iblisi dhe ka thonë ihbitu ba'dukum li ba'din adu, shkoni dilni nga xheneti, shkoni në tokë dhe keni me qenë armiq të njëri tjetrit. Për ata Allahu azza wa jalla ka thënë në Kur'an, "Wa la tattabi'u khutuwati shaytan", mos i ndjekni hapat e shejtanit. Fa innahu lakum aduwwun mubin, se vërtet shejtani është armik i hapt I juve, edhe tregum dresën e kalu, u ka betu në Allahun dhe ka kërku nga Allahu azza wa jall, a thon o Zot endhirni ila yawmi yubathun, o Zot afalzom deri në ditën e Kiametit. Çka më bë, mu pendu? Ja. Me deviju bita Ademit deri sa frimën e kanë ato, deri sa shpirtin e kanë frimarën e trupit. Që dallimi, gaboj iblisi, gaboj Ademi a.s. Ademi a.s. u pendu, iblisi nuk u pendu. Ç'kjo dallimi është? E pastaj thot Allahu subhanahu wa taala, thot fatalaqa min rabbi kalimatin fataba alay, ai bëri disa lutje dhe Allahu ja fali, innahu huwa at-tawwabur rahim, se më të vërtetë ai është mëkatfalës dhe I mëshirshëm. E çka thot kur ja thot cilët ishin ato fjalë? Kur zbriti thot në tokë, edhe kjo është interesant, thot kur zbriti në tokë, ku ka zbrit Ademi a.s. Dietar thonë Abdullah ibn Abbas se kur ka zbrit Ademi a.s. ka zbrit në Hindi.
Edhe është interesant, kur ka zbrit për xheneti, ka zbrit me disa fidone, e thot është mbjell në tokë, Ademi alayhis salam ka mbjell në tokë, ka mbjell do fidone të xhenetit, e thot njëna është një dru e cila përdoret për kur ndezet ajo çet, domethënë aromë shumë të mirë, e thot ki dru që është më i shtrejti, gjinde domethënë i ndi. E thuhet se është nga i druni që ka mbjell domethënë kush Ademi alayhis salam. E dyta, thot ku ka zbrit Hava në transmetime që ka zbrit në Gjidde. Në Gjidde është 40 km prej Mekës. E thot pastaj thot ka zbrit Iblisi, ku e ka zbrit Iblisi? Iblisin e ka zbrit në ku? Në Irak. Edhe në Irak, afër Basrës, edhe shumë fitnë, edhe shumë fesat ka në Irak, edhe në Basrë edhe shumë vrasje, edhe shumë problemi janë bo edhe në Kerbela, që është kona i vendit që është vra Huseni radiallahu anhu, kur ka mbri në atë vendi, kanë thonë se ka emnin, ka thonë Kerbela. Është Kerbun wa bela. Është kerb, dhe më thonën ka këtu tortura, probleme edhe belajat më doja. Kerb, o bela, kerb, dhe më thonë mërzia, piklime, telashe edhe belaja. Dhe më thonë e ka zbitën afër Basrës dhe të thot kanë Iblisin. Pastaj dhe më thonë thot, këtë gjarë për thot e ka zbitën Asfahan. Në Asfahan i ku është në Iran. Gjarëni është dhe më thonë i zbritur në Iran. Edhe këtu ka lidhje dhe më thonë me punën e gjarëni dhe më thonë që është në Iran. E thot kur ka zbrit Ademi alayhis salam, ka zbrit thot bashkërisht thot me një gur nga gurët e xhenetit i cili është Hajar al-Aswadi. Thot pejgamberi alayhis salatu wasalam, nazala min as-sama'u bayda'u mithl al-laban, ka zbrit nga qielli i bardh, i akull, domethënë i bardh sikur qumshti, sawadatul khataaya ibn Adam, e kanë nzi gjunahët, mëkatet e bijve të Ademit kur e kanë prek, domethënë kur kanë bërë tavaf në atë vend. Para mendot domethënë nga gjunahet dhe nga mëkatet që e kanë bë domethënë bijtë Ademit alayhis salam. Siç thash, Ademi alayhis salam ka mbjell në tokë domethënë këtë domethënë çka janë temt në këtë dunjë, ka qenë domethënë një prej shkaktarëve që i ka mbjell thuajse rushi, që është përmend në xhenet, se në rush ka edhe në dunjë, ka edhe në xhenet, ullini është përmend edhe në dunjë, edhe në xhenet. Edhe hurma është përmend edhe në dunjë edhe në xhenet, mirë po nuk është e njëjta ushqim çka është në dunjë. Domethënë e ka emrin, mirë po shija, kualiteti është ke diçka ndryshe me ata çka është në dunjë. E para. Tjetra, në dunjë është skadon afati. Në xhenet nuk skadon afati. Në xhenet ka mish, edhe në dunjë ka mish, nëse nxjerrmi nxehtësi mishin, për një kohë prishet. Në xhenet nuk prishet mishi. Edhe shkosh më interesant ta marrim në të ardhmen. Allahu azza wa jall kur e ka Ben Israilve, ja u ka zbrit edhe mishin nga qelet. Menna wa salwa, është tek në surën Bekare. Janë kon dy lloj mishit të mirë të shpesë që ja u ka zbritur domethënë të gatshëm Allahut, pjekta për mi hangër. Edhe kanë pas një këshill, mos bëni depo, mos e deponi. Mos merrni tepër, sa ka nevojë me hangër, hani, kur të keni nevojë Allah ka më zbrit. Ato prej lakmijës të madhe kanë mshef, e thot prej çatër ka filluar mu prish mishi, sikur mos ta kishin marr Ben Israil, ta kishin mshef mishin, ta kishin depo, nuk ishte prish mishi. E në xhenet domethënë është ai që duk skadon afati, mirë po janë do emra, të cilat janë ngjashme, mirë po në xhenet e ka edhe plus Allahu azza wa jall në surë çka thot, këse herët që u jipët ative dhe në xhenet i një ushqim, shembull jipët tazomi rushi. E shijon rushin, kur i japin përsëri rushin, ai thotë këtë e kena hangur pak më përpara, por kur e shijon, e sheh sa ka shije tjetër. Sa herë thotë shihan pemë, i ndryshon shije të lloj-llojshme me miliona shije që asnjëherë mos i mërzitet. Nëse një herë ha shembull, rush ha sot, nesër, sabah, në akşam, mi jap ditë merren, thuaj pak një pauzë. Jo, sa herë që kam me hangër, kam ardhur në shije tjetër që sa herë kam ju dukur se diçka se ka provu, se ata e provuar. Domethënë kjo e ka xheneti, e nuk e ka domethënë dunjoja. E thot Ademi alayhis salam, mirë, sa ka net në xhenet? Sa ka kona jo periudhat që kanë në xhenet kanë net. Abdullah ibn Abbas i thot, në xhenet ka net Ademi alayhis salam, thot mes ikindis dhe akşamit. Para në keq kjo historia është mes ikindis dhe akşamit. Edhe thot para në mes ikindis dhe akşamit i ka bo vezvese që e ka ngron pemën, i kanë ra teshat edhe dhe thot e ka humb mëshirën e Allahut, se e ka thi urdhrin e Allahut, e pastaj domethënë çka a dërguar domethënë tokë mes
domethënë në drekës e ikindis. Çka e vërteton hadithi? Thot pejgamberi alayhis salatu wasallam, khayru yawmin talat ash-shams yawm al-juma, dielli më mirë që ka lind në atë ditë është dita e xumos, fihi khuliqa Adem, ditën e xumos është kriju Ademi alayhis salam. Ditën e xumo Allahu e ka shtin xhenet Ademin alayhis salam. Ditën e xumo thot ka dalë pi xhenetit, edhe ditën e xumo ka më bë kiameti. Thot, fihi khuliqa Adem, është kriju Ademi alayhis salam, wa fi udkhila al-janna, dhe ditën e xumo ka në xhenet, wa fihi ukhrija minha, edhe ditën e xumo është nxjerr pi xhenetit, dita e xumo ka më bë kiameti. Domethënë edhe ç'kjo periudha është mes ikindijës edhe akşamit, edhe thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, mes ikindijës dhe akşamit është ç'kjo koha që pranon lutjet më shumë të luteni se nuk vakthen Allahu azza wa jalla lutjen prap. Mes ikindijës edhe akşamit ditën e xumo. E thot çka ishin Allahu azza wa jalla thot fatalaqa min rabbi kalimatin, i tha disa fjalë. Çka ishin ato fjalë? Çka ja tha Allahu azza wa jalla? Çka i tha çish kur i ngriti dur dhe i boni dua, i ja tha disa fjalë Allahut. Kush? Ademi alayhis salam. Çka ja tha? Tha alam takhluqni bi yadik, ja nisi t'ja cekë Allahut mirësi që ja ka dhënë Ademi alayhis salam. O Allah, a nuk më krijove ti me di durët e tuaja? Edhe frinë shpirtin tek unë. Wa lam taskun al-janna, dhe mbone që unë të jetoj në xhennet, më shtinë në xhennet. Alam tasbik rahmat ghadabik. Çka është interesant. Thot, o Zot, apo mëshira jote e te kalon hidhrimin? Ti më krijove mu me di durët e tuaja. Ti o Zot mu e mafrinë shpirtin. Ti o Zot mëshira jote e te kalon hidhrimin. Kjo tregon se cilësitë e Allahut janë do cilësi janë më të ngritura se do cilësi tjera. Janë më të privilegjume. Se për cilësisë Allahut është mëshira dhe për cilësisë Allahut është hidhrimi, mirë po cilësia e mëshirës është më e madhe se sa cilësia e hidhrimit, se ka thonë inna rahmati wasiat ghadabi, rahmeti jem e kaplon, e përfshin hidhrimin tem, apo e mund hidhrimin tem. Sikur se këtë fjala, këtë Kurani është fjala e Allahut. A ka diçka që është më e mirë se tjetra, më me vlerë se tjetra? Po, surja Fatiha është surja më e madhe në këtë Kur'an. A janë këtë ajetet e Allahut? Po. Ama ajetul Kursia është ajeti më i madh në këtë Kur'an dhe më i zgjedhur në këtë Kur'an. Kështu që ka thonën, rahmeti jot është më i madh se sa hidhrimi jot o Zot. Ti ke rahmetin e madh, edhe se ti e hidhruar me gjunohin tëm, ama rahmeti jot i madh e mund hidhrimin tënd. Kështu çfarë fjali ka thonë? Pastaj i ka thonën, o Zot, nëse unë pendohem te ti, a do më kthesh prapë në xhennet? Ka thonë Allahu azza wa jall, fatalaqa Adamu rabbi kalimatin fataba alayhi, i tha disa fjalë edhe u pendu. Çka ishte? Rabbena zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lakunanna min al-khasirin. Çka u bë sebeb që Allahu, domethën Allahu azza wa jall ja ka fal gjunahut Ademit alayhis salam. Dhe në fund thot, kur i nxjerri prej xheneti Allahu azza wa jall, dhe ajo që cilët i bëri fitja apo ngacmim për ta ngrënë Ademi alayhis salam, dhe e para që e thej urdhën ishte Hava, pas Havës ishte Ademi alayhis salam, Allahu azza wa jall thot, për shkak që kësajna ja ka dhënën dy mundime. Si më thon, dy gjëra të cilët do t'i përjeton ajo që ta ndin atë mëkatin që e ka bërë gjatë jetës vet. Thot, e para, vështërsia e shtatzanies. Sikur mos ta kishe botët këtë mëkat, nuk do ta kishte ndi gruaja dhimbtat e 9 muajve të Tanzanies, vështirësinë. Edhe tjetra thot dhimbta e lindjes. E thot sikur mos ta kishe bërë gjunoin, nuk ta kishte pasën as vështirësinë e shtatzanis, as vështirësinë e dhimbtave, edhe njëna thot që do të ketë administracione brenda muajit 2 herë. Kjo është transmetuar, domethënë në transmetime. Edhe thot, kur i mur vesh këto gjona që domethënë i ka për shkak dënimit, thot saruhat, piskëlloj, bërtiti. E thot, ai ke pa, thot, burrat kur ndodh edhe gratë, kur ndodh ndaj musibet, burrat nuk bërtesin, gratë bërtesin, gratë piskëllojnë. Thot, çka pisklima i kanë vetë pi Havës që ka pisklu atëherë dhe e pisklojnë vazhdimisht, domethënë çka pas arsit e Havës, domethënë të cilët janë domethënë gratë. Elusim Allahun azza wa jall, kemi pas dobi, vazhdojmë inshallah taala me ligjëratën me Ademin alayhis salam edhe disa derse. Allahu i shpërblet për durimin, i shpërblet me xhenetul firdaus, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.